është promovuar libri Alijajt e Kryeziut Puk me autor gazetarin Bashkim Hoxha. Por në hulumtimet arkivore, grumbullimin e të dhënave të kësaj familje u punua pa rreshtur dhe nga bijtë e saj Gjovalini, Hila, Ndoci dhe Tonin Alija. Libri paraqet zhvillimet e familjes Alija deri në vitin 1965, kur ajo u nda në Pezdeg. Lezuesi në këtë libër, krahas fisnikris, bujaris e traditave më të mira malësore, dëgjej dhe prej ardhjen e Alijajve në Kryezi, lidhjet gjinore me zdegzimeve familjare dhe lidhjet gjinore të kësaj familje të madhe në Kosovë. Përmes materialeve studimore sqarohet dhe lidhja gjinore e Alijajve të Kryeziut me At Shtjefin Gjeçovin, si dhe me Hoxhën pajtimtar nga Malisheva, Mulla Xhevat Kryeziu Demalijaj. Pas arsi këti fisi me emër në gjithë trojet verjore shqiptare, Tonin Alija flet për rrugëtimin 300 vjeçar të kësaj dere dhe brezin e mentarve që krijuan themelet e familjes së madhe të Alijajve deri me 65 antar. Tregon historia asaj, përjardhja, gjeneza asaj, që ka ardhë nga malësit e Mishkodrës, është vendosur në Kryezi, nga është përngur ka i në Kosovë, dhe njëri nga vëllezërit nuk ka pranuar të rrinë në Kosovë dhe aktu mbrapsht në Kryezi i vetëm, dhe ka kriju familje. Në Kosovë, para disa vitesh, janë kriju 1.300 familje. Në Kryezi, vazhdojnë aktivitetin e tyre, me jetesën e kosi që ishte i qikësi e varfër, pas nëre, arritën, ngrejten mas viteve 20-50, ngrejten një familje të madhe, mbi 65 veta, ku triumfoi një sukses i jashtëzakonshëm. Edhe aty ishin 50 mentor, janë qytët Shmi Salis, që arritën dhe të kombinuen me njëri tjetën edhe i vëmund pont për vit. Gjithë një ecuri e jashtëzakonshme, një marrëdhënie mes njëri tjetrit me drejtime të ndryshme dhe shtëpia mori kulmin e saj. Në vitin 65 u ndan dhe u bën disa shtëpi. Tash kemi arrit nga 65 veta që ishin kanë shkuar 165 dhe nga një shtëpi janë 1035 shtëpi dhe nga ta e nxanë si ishin me shkollë të mesme, në atë kohë të shë janë 1.200 me shkollat larta. Gazetari Bashkim Hoxha me modesti shprehet se nuk është autori vetëm i këtij libri. Ai ka bërë vetëm sistemimin përfundimtar të materialeve të cilat për Alijajt e Kryeziut kanë shkruar që nga dritoro Agolli e deri tek pjestarët më të ri të familjes Alija, historian e gazetarë që kanë studiuar për këtë fis me traditat shkëllqyra. Kur më propozua që të merresha me sistemimin e materialeve të grumbulluara për këtë libër, unë ndjeva jashtëzakonisht i nderuar, por edhe i befasuar, sepse zbulova aty një familje, një histori, jo vetëm të një familje, po të një treve, të cilën unë nuk e njihja më parë. Është pikërisht kjo familja Alijajt e Kryeziut, më dha mundësinë më hapi derën për të njohur një zonë të tërë, për të njohur një pjesë të historisë së Shqipërisë dhe kontributet pa zhurmë dhe bujë që ka dhënë familja e madhe Alijajve të Kryeziut të Pukës. Është një libër që mendoj e pasuron njeriu, jo vetëm me njohuri, por edhe me atë krenarinë për vlerat që kanë pasur shqiptarët në shekuj. Libri Alijajt e Kryeziut Puk pasiron prej ardhjen traditat jetën e trashëgiminë e pasur të këtij fisi, ku djemtë e tij brez pas brezi vaditën me urtësi, bujari e kultur, rrënjët e këtij trungu të lashtë dhe degët e reja të tij për ta bërë atë sa më njerëzor dhe krenar.